se cili nga ne ka marrë pjesë së paku në një panajir, por pak nga ne jemi të informuar rreth specifikave të këtij biznesi, një sektori cili u godit nga pandemia dhe me sfida që vijojnë. Sot pikërisht në monitor briefing saj do të flasim për veçoritë e biznesit të organizimit të panajireve dhe për elementet që të gjithë bizneset duhet të konsiderojnë përpara se të marrin pjesë në një panajir. Kemi ftuar drejtoreshën ekzekutive të Expocity Albania, zonjën Aulona Hoxha. Zonja Hoxha, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi kemi me ju. Zonja Hoxha, kemi 3 vite thuajse nga pandemia dhe takimet janë normalizuar tashmë. Madje shpeshuria për këto takime për panajiri është më e lartë se në vitet para pandemike. Çfarë do thotë kjo për sektorin e panajireve dhe cilat do të ishin format që të nxisin më tepër zhvillimin e këtij sektori? Është e vërtet që ka njohuri në sektorin e organizimit të panajireve, për shkak të mungesës së eventeve dhe masave shtrënguese që kanë ekzistuar gjatë pandemisë. Këtë tregon dhe shtimi i numrit të panajireve që ka pasur këtë kohë edhe numri organizatorëve të tyre. Por ajo që e veçon Expocity Albania është që ka një historik të panajire të dedikuara për sektor të ndryshëm, të cilat përsëriten çdo vit. Dhe me një infrastruktur të standardeve europiane dhe me një parking gigant, Expocity Albania është i përshtatur për nevojat e tregut balkanik të organizimit të panajireve. Të gjithë flasim për panajiret në fakt si një platformë që lidh pikërisht kërkesën dhe ofertën sipas sektorëve të caktuar. Cilat do të ishin pikat kryesore që bizneset duhet të kenë në konsiderat kur marrin pjesë në një panajir për ta bërë ndoshta biznesin më viziv, pjesëmarrjen më të suksesshme? Ajo që ne sugjerojmë për gjitha bizneset është që në momentin që ato zgjedhin të marrin pjesë në një panajir, duhet të kenë fokus audiencën. Pra, cila është audienca e tyre kryesore? Dhe ajo që ne sugjerojmë për bizneset është ato të synojnë pikërisht përfaqësues të bizneseve. Pra, bizneset të synojnë bizneset. Dhe këtë gjë e ofron më së miri Expocity Albania, pasi lokacioni i Expocity-t bën vetë ato filtrimin. Pra, që këtë lokacion e aksesojnë persona që janë realisht të interesuar për panajirin. Përfaqësues bizneset që realisht vinë në panajir për të bërë kontrata panajirit, për të bërë marrëveshje gjatë panajirit. Pjesëmarrja e një biznesi në panajir kërkon angazhim të gjithë ekipit të kompanisë pjesëmarrëse, duke filluar që nga brandimi, nga përgatitja e materialeve promovuese gjatë eventit, por edhe të përzgjedhja e produkteve apo shërbimeve të reja apo inovatore që ato duan të paraqesin në panajir, me qëllim që të tërheqen sa më shumë vizitorë. Në varësi të temës së panajirit, ne sugjerojmë disa strategji që mund të përdorin nga biznesi. Dhe ne kemi ndarë në disa faza. Në fazën para përgatitore të panajirit, gjatë panajirit dhe pas panajirit. Në pjesën para panajirit, ne edhe ajo që rekomandojmë është që minimumi 2 javë ose 1 javë para, bizneset, ashtu si edhe vetë ne, organizatorët, bëjnë një thirrje të dyanshme, duke ftuar të gjithë rishqitit edhe bashkëpunëtorët e tyre që t'jenë prezent gjatë ditëve të panajirit, duke sponsorizuar në social media faktin që kompania do jetë prezente në një panajir, duke informuar audiencën që kompania do të ofrojë diskante për kontratat që do të nënshkruan gjatë atyre ditëve, por duke informuar gjithashtu edhe për seminare që do të zhvillohen gjatë atyre ditëve në panajir, si do të përdoret produkti, si mund të përdoret shërbimi që ato kanë, dhe për ta bërë më tërheqëse edhe pjesëmarrjen në panajir, patjetër që mund të bëjnë edhe shorte me dhurata edhe happy hour. Kjo do të ishte një formë, sipas jush, po? Po, gjithashtu është edhe pjesa gjatë panajirit që është mjaft e rëndësishme. Pasi ka shumë mënyra që përdoren për t'i afruar bizneset në stand. Por ajo që ne nuk duhet të bëjmë janë qëndrimi i përfaqësuesve të kompanive në formë grupesh dhe me kurrizje nga standa, nga hyrja e standës kryesore, qëndrimi indiferent ndaj klientëve potencial, duke mos u afruar dhe duke mos i pyetur për interesin që ato kanë. Braktisja e standës gjatë eventit është një gjë që ndodh rëndom. Gjithashtu edhe mos respektimi i orarit zyrtar, pasi një person kur niset vjen në Expocity, shikon orarin zyrtar të panajirit dhe nëse ai vjen në panajir dhe shikon që nuk është përfaqësuesi i kompanisë, ai do të veçoja për dy strategjitë e para. Jam përdorur gjatë panajirit të tekstilit edhe të lëkurës në bizneset që kanë qenë ekspozuese. Pra ato i kanë bërë thirrje rishitave dhe për të kanë përdorur social media që tjetë prezente gjatë panajirit.
Edhe për metodën e fundit, për atë të organizimit të shorteve dhe happy hour, janë përdorur nga disa biznese gjatë panajirit të turizmit, duke bërë më atraktive pjesëmarrjen. Shumë rëndësishme është edhe pjesa pas eventit. Pra, ato kontakte që janë krijuar gjatë panajirit, duhen ruajtur, duhen krijuar database, dhe duhen ndjekur, duhen bërë follow-up. Për këtë arsye, është shumë rëndësishme që të falenderohen me një mesazh të gjithë vizitorët që kanë qenë në standin e biznesit. Pasi kjo tregon që atë marrëdhënie që ke ngritur gjatë panajirit, ti si biznes po e vazhdon të kujdesesh dhe më tutje, deri në atë pikë që mund të çojë edhe në një përfundim marrëveshje biznese. Ju falenderoj për kohën dhe bisedën sot. Ju faleminderit juve dhe ju presim në panajirin e ardhshëm, në panajirin Agrotech që zhvillohet në datat 24, 25 dhe 26 nëntor.